Me gjithë kufizimet për shkak të pandemisë, besimtarë të shumtë u mblodhën edhe mëngjesin e sotëm në katedralen e Shën Shtjeftin në Shkodër për të kremtuar me lutje dhe këngë lindjen e Krishtit. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis. Gjatë meshës Arqipeshkvi Shkodër-Pultit, imzot Angelo Massafra u kujtoi besimtarëve se pandemia nuk duhet të shuajë gëzimin e tyre për lindjen e Krishtit, pasi ai sjell shpresë dhe besim për ditë më të mira. Sot rrezikoj të infektoj me këtë virus i mallkuar, themun, por do të infektoj me gëzim e mira, gëzim e entuziasmi që kemi në zemrën tonë, do t'ja komunikojmë të tjerëve. E vetëm këtë mënyrë mund të jetojmë Krishtlindje. Duke folur për vështirësitë e përditshme që kalojnë shqiptarët në jetën e tyre, Arqipeshkvi Massafra u bëri thirrje që të mos humbin shpresën dhe të jetojnë në paqe dhe mirësi me njëri tjetrin. Do t'ja dalim, jam i bindur, por me angazhime e të gjitheve si pas roleve që ka se cilit. Kush ka më shumë përgjësi, Zotë do t'i kërkoj më shumë. Atere, letesi me shpresë. Me gjithë periudhën e vështirë që besimtarët po kalojnë prej gati një viti për shkak të pandemisë dhe kufizimeve për mos përhapjen e virusit, urimet e tyre janë plot shpresë dhe besim për ditë më të mira. Ne këtë vit shumë të vështirë për jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë botën. I uroj të gjithë besimtarëve katolik një Krishtlindje të gëzuar, të lumtur dhe në paqe. Për shumë vjet Krishtlindjet isha ha vitin tjetër më mirë për smarit, çdo gjë. Gëzuar për shumë vjet Krishtlindjet. Krishtlindjet e këtij viti kremtohen në Shkodër në 30 vjetorin e rifitimit të lirive vetare dhe rihapjes së kishave dhe xhamive pas periudhës së gjatë të lunës dhe përsekutimit nga regjimi komunist për shkak të bindjeve fetare dhe atyre politike. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllumsulo.